mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, ju përshëndesim nga Reze Dielli. Jemi në këndin ton të gatimit për të sjellë recetat e ditës së sotme, të cilat Albana i ka përzgjedhur me kujdes, në mënyrë që interesi juaj të jetë i shtuar, kurështja juaj gjithashtu, t'ia ulëhtësoj punën në kuzhinë, edhe pse jo, të gatuajmë sipas sezonit. Sot, me sa po shoh nga produktet, jodha një sy paraprakisht, kemi përzgjedhur pjesërisht, pjesa më e madhe e gatimeve tona është sipas sezonit, edhe sipas traditës, po sot jemi në sezon sepse kemi produktin e patullxhanit si recetë të parë. E shpjegon Albana se si do ta sjell sot, në çfarë formë gatimi do ta sjell, dhe kemi edhe pjeshkët nga fruta, të cilat megjithatë jo vetëm pjeshkët futet tek frutat, edhe patullxhani ne dim se e gatuajmë e konsiderojmë si një perim, por bën pjesë tek frutat botanike. Të gjithë e gatuajmë dhe e dimi. Përket familjes futen domatet, specat, patatet, larmishmëria pastaj dihet se si është për ta gatuar. Glikon me patullxhan. E vërtet. Jo më kot ne bëjmë glikon me domate. Pra në shumë perime që mendohet që wow, glikon mund të bëhet kjo lloj perime, patjetër. Po, i përkasin botës së frutave, pavarësisht se ne i konsiderojmë dhe i përdorim si ara frut i that, që nuk është frut i that sepse bëhet frut i that, patjetër është glikoja akoma dhe më e mirë. Në momentin që po bëja rregullimet e gjërave të bukura, dhe gjëja që mua më pëlqen më shumë, të them të drejtën, këtu po ja bëj çik çefin vetes, më pëlqen renditja e gjërave. I ke renditur mirë sot, sipas radhës. Më pëlqen renditja e gjërave dhe po shikoja te patullxhanët. Ka qenë frut perimja më e përdorur në gatimet e mia, sepse ka përdorimin më të gjerë patullxhani në të gjitha perimet. Dhe bën mirë. Bën mirë, di pse? Disa vlera ka patullxhani, se ne në vlerësojmë. Sepse ndihmon në tretjen, na ndihmon në uljen në pesh, për trurin, për zemrën, vitaminën B, K, C. Do më të po t'i marim të gjitha vlerat që aji përmban, nuk do t'i ndajemi së gatuari. Kështu që është dhe një arsye plus që ka dhe 300 lloje, edhe në Shqipëri kultivohet prej vitesh, edhe është dhe zë pjesë në gatimet tona tradicionale, mjafton të përmendim Iman Bajaldin, pastaj llojet e tjera që janë sipas ngjyrave, formave, përmasave, këto të vegjël për shkakun ka lëkurë të vogël. Patullxhani i bardh, po, patullxhani i bardh, i ziu, kjo që kemi ne kultivojmë. Ne kultivojmë 2-3 lloje. Janë ato topolaket, si thua ti? Ato buçkot. Rumbullaket të mëdhaja të gjëra. Ato buçkot, ato janë të mira. Sikurse dhe kungulli. Ka një shirë më të ëmbël ato. Po, po. Sikurse dhe kungulli, janë të voglat. Ka, edhe them, po numroja, edhe sa ditë kam ngelur nga puna, dhe them, kam aq shumë receta, sa që sërisht nuk i kam përfunduar për këtë sezon. Po ti bësh për shembull patullxhan me bajame, të mbështjella, të mbushura, se ç'është një recetë që shumë e këndshme, shumë e veçantë dhe ajo. Megjithatë, sot e sjellim në qofte apo jo? Jo, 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 në qofte, më fal. Bëre të qofte. Sepse po flisim për qofte, atë do. Jo, jo. E shikom të thash se kam një recetë me qofte me patullxhan, se e shpjegoj pak më vonë. Ti do ta sjellësh sot në Unë do ta sjell sot ndryshe në tav. Po, po shumë mirë, shumë mirë. Është pureja e patullxhanës që vjen me qofte. Ajo është super. Ajo është super. Për shembull, ne mund t'i zjem, mund t'i pjekim, marrim tulin e saj, e përzjem vez, miell, erza, majdanoz, çfarë dëshirojmë ne nga bimët aromatike. Në qofte ne do t'i themi të gjitha. Unë çfarë do gatuaj pasaj nesër kur ne i themi sot? Ndryshesh me të thënë, ndrytesh me të vepruar. Janë ide, këto janë ide. Po më mëse nuk do bëjmë muhabet neve. A kalem këtu? Te kjo këtu? Kjo është puna ime që unë do të tregoj çfarë do gatuajmë sot, çfarë do gatuajmë sot ne e tham, po përbërësit, të gjitha këto gatime do t'i kalojmë te kjo tava simpatike. Po. Cilindrike me diametër një plomb. Ti vjen te 20-25 cm. Ka filluar tash edhe cm ti. Më duhet mirë. Më duhet. Çepa. Çepën që unë e kam prerë këtu në gjysëm hën të holl fare, më duhet mishi i grirë, që unë ka urdis të dyja bashk, vaj ullirit, iku kjo pjesë e parë këtu. Më pas më duhet speci domatja dhe thelpit e hudrës. Krip piper që qërë, pa tjetër. Më duhet pasaj në zënjen e brumit, në atë qullin e trashë që mua më duhet kos, qumësht, djath, vez, gjallë. Miel, pak miel misri për spërkatje që themi ne këtu, gjallëpin e kam të kjo pjesa këtu, edhe djath. Djath i but, qëfar të loj djath është keni ju? Dhe, që shtam për patullxhanin, që patullxhani është produkti i parë,
Edhe pastigjani, pastigjani si të keni ju, si tjetë topolak buçko që flasim ne, ose çfarë lloj pastigjani mjafton, që ne ta kemi vendosur, nëse ne nuk e kam vendosur në ujë, prandaj unë e kam prerë direkt, e pres direkt tani, prandaj i kam lënë fund fare. Gjithmonë themi me ujë, me krip, me ujë të vluar pak, me ujë të vluar, sepse është më eco-light për tu gatuar. Unë sot e sjell direkt të freskët për ta gatuar. Vendos specin e kuq, sepse sa bëm ne muhabet, pa tjetër që... Si kurse, kam edhe këtë specin tjetër që është pak me i hapur në ngjyrë. I largoj këtu, të gjitha këtë masa. Mjep mua. Edhe patullxhanin do ta presim në... Patullxhanin do ta presim në kubik, sa ti presu në kubik, ne lezojmë edhe produktet që na duhen. Po, një pjesë edhe... po i kalojmë në procesin termik në tigan, pra qepon mishin e grirë edhe specin, presim që të shtojmë edhe patullxhanat në kubik. Fillimisht, duhet kemi zëmë brumin për këtë recept, me qënëse kemi... I përzijem të gjitha. Përzirja me 200 ml qumësh, 200 gram djathi but, 200 gram kos, 3 luk gjele vajulliri, 1 luk qaj sot, 180 gram miel, pak sheqer dhe pak krip. Kjo është lista e produkteve për brumin. Mbushja, 30 gram gjalp, 3 thelpin hudër, 1 qep, 1 spec i kuq, 1 domate, 500 gram patullxhan, 200 gram djath dhe 2 luk gjele me miel misri. Patullxhan fure në petë. Gjithmonë kujdesemi që të sjellim receta të veçanta. Që edhe ju kur ti dëgjoni, lexoni apo shikni në ekran, të ja të bëni një patullxhan tjetër. Keni kureshte edhe sa të bëj patullxhanin, pastaj fillojmë në brumin. Tek brumi. Prandaj e fillova me mos haroni furën ta keni në 200 gradë për të vendosur tavën. Kaq më duat në këtë pjesë mua dhe ta kam kaurdisjen e mirë, t'ja të shtoj edhe pakës fare. Sepse e përfit vaj, gërgja, që e përfit, pa tjetër që t'i shtoj edhe një kubik. Edhe pak gjalp për aromë edhe imban të buta. E largojmë, e kam këtu. Pra, sa mua të më zbutem këto, do të shtoj edhe... Domate. Domaten. Të zbuten mirë, deri sa... Ne e kupto? Po, të taj që edhe këtë fundin se... Pak o sfarë e sheqer do t'i shtoj këtu. Dhe ja, ku i kam të gjitha. Filloj dhe shtoj produktet. Bëjmë brumin tani. Gati për petën. I largojmë. Niki, të lutem këtu. Në gjalpin, të t'jap një letër, ja, një sekund. Po, një letër ose furshën, ja, një letër, sepse është e butë dhe i kalon. Këtu, unë kam edhe thelpit e hudrës. Pra, në pasi, kjo në ndimon, këtu. I lëmë tani të bëhen me nxehtësinë e vetë, këtu. Të fshim edhe qikë duart. Këta se ne kam për recetën tjetër këtu. Do të shtoj. Vezët. I trazojmë mirë mirë. Gjithë kërës të tjërë si do t'i... Mirë. Vendosim... Do kalojmë. Mbushjen.
tek petas, do ta rregullojmë këtu. Pa patullxhanë nuk të duhen më. Edhe më duhet që ta kem pak vendin pastër. Pra, përdorim dhe pak miell misri tek receta. Aty, pak miell misri, sepse nuk na ngjit. E kemi më të sigurt. E kemi shumë kollaj, përdorim edhe letrën ton rimet, por si duket receta e pastë dhe kërkoka. Bëj një lëvizje të tillë. Të ketë pak gjalp në fund. Gjithandej. Kalojmë. Do të shtoj kosin. Të dyja. I rajmë avash, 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 avash. Aty ku e kemë vë dhe pak vajni, kite lutem. Të lumshim duart. Dhe. Të mjëllë e misrit e kam, ku e kam. Është e këtu. Mjëllë e misrit e na duhet dhe në për spërkatjen poshtë. Është to va. Do të shtoj. Tjetër. Edhe mjellin e grurit. Mjellin e grurit. Nuk ka nevoj për sitje. Shu si që është. Gradualisht, deri sa ne këtë masën këtu, të bëhet, po të ashtë të gjithën, sepse... Një mas brumi, një brumi plot, i hol, si do tjetë trajta e ti. Qull. Do tjetë si qull. Pra e trazdojmë dhe e shtrojmë të gjithëm. Dhe kjo masa të jetë... E pak u kryzuar. Pra përgatitëm mbushjen fillimisht me mishin, me qepën, me specat, me patullxhanët, duke i rregulluar shijen me kryp, piper të zi, kemi shtuar edhe një kokër domate të prerë në kubik, ja tani janë zbutur, i kemi ka urdisur dhe e kemi gati masën për ta shtruar në bi pet, bi brum. Domatin, e shikoni që bën zbutin e patullxhanit? Nuk jam e sigurt. Nëse, sepse të gënjenë, për krypën, a mendova se do provoj e patullxhanin, sepse duke qënë se përthis, po do marim pra kryp përthis, se te përmi në dyrën, dhe duke e përthisur në dyrën, na gënjenë, duke të cikur është zbutur, por thjesht ajo është ngopur me sasin e në dyrës. E regulojme edhe me krypën që i duhet, sepse... Baj këtë këtu, se më duhet. Anvisat gjatë rrugës së përgatitjes një recete e provojnë disa herë, dhe isa jo të marrë shien e duhur. Pra më duhet pa lëngje, të jetë në verë, po. Sepse unë kam... Ke brumin, ke brumin. Brumin. Në verë duhet mos e të projmë, absolutisht me kripën, si kundër me pikantet, si kundër me alkoholin. Si pas specialistëve dhe mjekve të cilët gjithmonë apelojnë edhe këshilojnë qytetarët. Më zëndodhin... Ajo pikantja e shkret, sa e mirë që është në gatime. Unë e dua shumë. Cilën? Pikanten? Pikanten, po në verë jo. Në gjdo punë që kam vajtu... Kishim para disa ditër, zotin Brataj. Po pa kjetë që... I cili këshiloj qytetarët që gjatë gjithë, sezonit ku ka temperaturat e lartë, apo gjithashtu edhe doktor Zulli Bie, e theksoi të mos konsumohet alkoli, pikantet, uj me akull, uj ftohtë jo, sepse lodhe dhe stërmundon organet dhe mos mëlçin. Pra janë disa regullat të cilat duhet i kemi parasysh dhe duhet i zbatojmë gjatë temperaturave të larta, që të mos rezikojmë shëndetin tonë. Masën, dua ta... Sa më shumë... Po, po, do ta bësh pak më sa më shumë qajra, dhe ne ja ku e kemi qajnë tonë, e kemi lënë për gjatë gjithë natës, këtu në enën tonë prej qelqi, ku kemi shtuar kamomilin, kemi shtuar borzilokun, petalet rëndafili, lule, shege të thatë, kemi shtuar mente, ka qëndruar për gjatë gjithë natës, do të akullojmë sot dhe bashkë me Albanën do të hidratohemi. Pa tjetër që po, pa tjetër që po. E kullojmë pak më vonë, dhe gjithashtu, një truk i thjesht për anvisat për zonjat të cilat
ndoshta nuk e kanë atë vazon e duhur apo jo Albana të vendosjes luleve, bimve e gjithçka e tjetër që ju duhet, do t'ja tregoj pak më vonë sa të shoh se mikën kjo pjesa e vendosjes brumit, qullit, si të doni quheni ju, ajo do të piqet edhe do të marrë atë ngjyrën e kuqërimt. Pra, o, një pjesë e shtroj. Me një letër i met. Pa problem. Ju jeni në rregull. Bëjmë një shtrim të brumit. Dhe mbi të do të vendosim bushjen, e cila është zbutur. Kështu siç është me atë procesin që vazhdon e vazhdon. E vendosim lug-lug, me kujdes që të mos precipitoj direkt. Sepse e pat që është brum i holl. Po. E gjithë masa. Gjithë masa. Unë shpi kam bugavilen. Ajo lulja që zvaritet në murë në Gjulela, ishullore. Shumë e bukur. Është aq e bukur, sa që dhe unë këtë truk bëj, me ujnë gjithë natë dhe për pas. Imagino të bësh edhe një recel me atë. Ta lash, ta shplash, ta ziesh, lëngun që më jep dhe atë ngjyrën e bukur, i shton sheqerin dhe bën atë bukën në mëngjes. Hop, këtu, ja ku është lug, lugë, që ne mos na përzihet, mos na shkoj në fund fare. Pra ndaj do, e gjithë masa është e llogaritur. Po si, po nuk u bën thërmia, ne nuk kuptojmë që kemi ngrënë. Nëse ne nuk na vije produkti poshtë, nuk kuptojmë që po gatuajmë. E mbulojmë dhe me pjesën tjetër të brumit dhe plot ngjyra. Buk e gjellë, themi ne, sepse ka vetë brumin brënda. Kjo do të shoqërohet vetëm me një sallat të stinës, apo jo Albana, dhe ose me një pjatë kos, apo një tarator të shpejt. Ja, shkon perfekt. Kemi dhe pak djath aty për të ashtuar, ndoshta në fund. Ta masën. Anvisat nuk do të shqetësohen as pak, nëse kjo mas nuk do të ambuloj komplet. Pare sa të trashe duan atë pjesën e si për me të petës, por që mos hambrum më shumë të ham të e përmbushje, themur. Kështë që me shmjaftu shumë mbulimit. E djathit, ja vash, po zhja me e mirë që ne, ja ti pyesim njëra visa si është dukur kjo recet. Jemi ditë pa folur. Na ka marrë malli. Ti pyesim. Do telefononi në numrin që do të shfaqet në ekran. Çfarë keni gatuar për drek? Si po e menaxhoni vapën? Edhe si hidratoheni? Gjithashtu dreka juaj për sot. Kemi plot çfarë do të diskutojmë me njëra visa. Telefononi, ju presim dhe na jepni vlerësimin tuaj rreth kësaj recete, të cilën do doja tani ta përsërisja sërish, të bëjmë një përmbledhje të produkteve të ndara më vete për brumin edhe për mbushjen e patulxhanëve në furr, siguruar edhe shtruar në këtë pet, në këtë brum, si të doni quheni, ne zgjedhim terma dhe titull sa më të thjesht dhe sigurisht sa më tërheqës që ju ta pëlqeni recetën, pse jo, to janë shumë të shishme, të shpejta, të shëndetshme, ka perime të stinës, dhe për para se të kalojmë tek telefonatat, për timi pritur ato, shojmë menun ton, një të shpejt të lutem, sepse duhet ta lexoj shpejt e shpejt menun e tavës, kemi brumin, të falenderoj shumë për mirë kuptimin, 2 vez, 200 ml qumësht, 200 gram djath i but, 200 gram kos, vaj ulliri, sot, miell, pak sheqer dhe pak krip. E zini brumin të holl, e shtroni në tavë dhe vendosni mbushjen të cilin e kemi gatuar me 30 gram gjalp, 3 thelpi njudër, një qep, një speci kush, një domate, 500 gram patulxhan në kubik, 200 gram djath dhe 2 lugë gjelle miell misri. Brumi i holl vendosur poshtë dhe si për mbushjes. Po, mirëmëngjes zonjë. Mirëmëngjesi, kush jeni, nga telefononi? Jam Zanita nga Korta, ju përshëndes, ju urojë gjithë të mira. Edhe ne gjithashtu. Shumë faleminderit. Ju lutem na dëgjoni nga telefoni, si gjithmonë, që të mos kemi interferime të valve. Më thuaj e dashur, e ndoqë recetën?
Të pëlqeu? Më pëlqen shumë, më pëlqen shumë gatimet e zonës Albana. Jini të mrekullues me këtë dyja dhe jini shumë simpatike. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë për komplimentin. Shumë të bukura, shumë të mira, shumë tradicionale që janë shumë të zgjidhshme për të gjithë. Dhe për këto kemi nevojë. Më bëhet qefi. Më bëhet qefi, është e gjitha merita e Albanës e cila zgjedh receta të tilla që ju t'i keni sa më afër, sa më pranë. Edhe anvisave që ne na ndihmojnë për këto receta. Absolutisht. E dashur, çfarë ke gatuar sot? Po. Ju telefononi nga Korça, nuk po i krahasoj temperaturat me Tiranën, se disi më freskët nga pasditja aty, por që... Po, pak më freskët, po prapë shumë vapë. Prapë vapë. E interesu vapë. Ashtu është. Më thuaj, si po e menaxhoni, e përballoni vapën, e bërë një çaj të freskët, ose në një mënyrë... Po, e çaj të freskët, nuk dalim jashtë fare, vetëm që në mëngjesin e 6 deri në 8, dhe pastaj brenda, se nuk mundemi të... Mirë bëni, e vërtet. E ke bërë drekën për sot? Po, e kam bërë, e kam bërë dhe unë pat Lizano, po si kur t'ishim një mendje bashkë dhe unë pat Lizano t'avë. Êshtë nga perimet e Stinës. Si gatuat ju, ato tradicionalen? Të mbushura. Po, po, të mbushura. Të mbushura. Ju bëftë mirë edhe një salatë shoqëruse. Po, dhe një salatë. Kalofsh i bukur familjarisht, të përshëndesim. Faleminderit, edhe ne të përshëndesim, ka dalë si mirë dhe juve. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, ditë mbarë. Ja, pra përfundoj dhe receta, e kemi gati për ta pjekur, apo jo? Në furt të parangrohur në 200 grad, e vendosi fillimisht në 200 grad, e në momentin që ne shikojmë që fillon, sepse pjesa e sipërm pa tjetër do... Fryet pak kjo gjitha. Që do fryet, po do marri edhe sipërfaqa, e merë nxehtësimet shpejt, pra ne do të aqojmë tek pjesa e poshtme, tek rezistenca e poshtme, që të bëhet poshtë, sepse sipër dihet që djathrat ndihmojnë shumë në një pjekje më të shpejt. Kështu pra. Ne duam që mishi të piqet, por mos të digjet. Poshtë rezistencën, në këtë formë siç e vendosa unë, që të piqet pjesa e fundit, e brumit, e perimeve, dhe më pas, djathi është më kollaj pjesa e sipërme, dhe shtresën e brumit e kishte më të hollë. E mbyllim dhe lëm gati në pjekje në furrë.